Shqipëria është një vend kryesisht i varur nga prodhimi i energjisë elektrike nga hidro, pra sektori i hidroenergjisë, i cili ka tekat e veta dhe që realisht Shqipëria ka nevojë për diversifikim. Dhe gazi gjithmonë është parë dhe jo vetëm Shqipëri, po shihet kudo në Europë, në botë, si një burim alternativ shumë i rëndësishëm, do të jetë një burim i domosdoshëm për shumë vende, në këtë rast edhe Shqipëria, për të krijuar alternativë për prodhimin e energjisë elektrike. Kuptohet, këto janë plane afatgjata. Tu po hedhin piketat e një zhvillimi që do të marrë 20-30 vjet. Pse jo të shfrytëzohen edhe burimet që ka Shqipëria në gaz? Një pjesë e këtyre burimeve janë të vlefshme, kuptohet në sasi të vogla tashmë për shkak mungesës investimeve, është identifikuar zona kryesore e parë përfituese e këtyre e gazit në Shqipëri, që do të jetë kryesisht do ta quhet zona e Ballshit, Fierit, dhe ka shumë mundësi që gazi të jetë i vlefshëm qoftë për industrinë, por nesër edhe për konsumatorët familjar në këto zonë. Një projekt tjetër imediat që është përcaktuar qartë edhe në masterplan dhe që ka qenë synimi i qeverisë shqiptare është vënia në punë e termocentralit të Vlorës dhe po shikohet mundësia me partnerët huaj, me investitorët huaj të gjejmë një marrëdhënie partneritet publik-privat për ta vënë këtë termocentral në punë në vitin e vijim. Ky termocentral do të vijë në punë dhe do të jetë pjesa e parë e atij miksit energjetik që fola.